Janë artistë mrekullueshëm të cilët na vinë nga Shkupi, vilajeti më i madh shqiptar. Unë i ftoj një nga një në studion ton. Mirë, Adrian Mirama dhe mister erdhe me kolegët e juaj. Mirë se vini, mirë se vini. Në emisionin ton kozosh tash dikon te fundit i ka bën Lindoni Adriani. Mos kemi të pakon, mos zgjoni një pak ciklet. Lindon apo duket që jeni farferën mes tash ke hiti, a din kështu kuptimin sa të thotë sa dush. Shtenën e kom 24 orë nga vetes. Sidomos edhe në studio, ai bileu ka bëj imun prej soundit. Prej muzikës. Prej muzikës, po. Ai ke hitë kur dhe jetë, që kjo është një, që kjo e lumbishtin, që kjo është dhe jetë. Po, jam të vërejt kur odhe, na i hitë. Kur isha i vogël, vogël, pisha qaj, pisha tomel, kur ori ta pak, me thërshën zavra. Një, dhe. Tre, otër, tres, gjosh, shtatë. 10, 9, 10, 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 10